Përshëndetje të nderuar teleshikues nga edicioni i orës 16, ju njohim pa humbur kohë me titujt kryesor të lajmeve. Numri të prekurve nga korona është shtuar me 19 persona të rinj sot, ndërsa ka humbur jetën edhe një tjetër pacient. Viktima është një 90 vjeçar që kishte patur dhe probleme të tjera shëndetësore, ndërkohë që 4 pacientë të tjerë janë në gjendje të rëndë. Hotelet në Bregdetin e Durrësit që strehuan banorët e prekur nga tërmeti refuzojnë të shndrohen në karantina për shqiptarët që do të riadresohen nga vendet e tjera ku kanë mbetur të bllokuar. Qeveria kërkon që ata të paguajnë vetë koston e udhëtimit dhe qëndrimit 14 ditë në izolim. Presidenti Trump ndërpret financimin prej $400 milion për organizatën botërore të shëndetësisë, duke e akuzuar për bashkëpunim konspirativ me Kinën për të fshehur alarmin e virusit, ndërsa organizata e konsideron këtë veprim si krim kundër njerëzimit. Qytetarët çek janë duke u nështruar një disiplinë shumë të fortë për të mos përhapur koronavirusin. Ata duhet të mbajnë maskat edhe në shtëpi. Qeveria ka vendosur që pas datës 20 prill të lejohen danspat, por jo më shumë se me 20 të tuar, ndalohen rrethësisht berberët dhe parukeritë. Rrjetet sociale të anatemuar për pasojat e mëdha të varësisë, sidomos të fëmijët dhe të rinjt, janë konsideruar si shpëtimi i shëndetit mendor të qytetarëve të botës në ditët e karantinës. Fal tyre, njerëzimi ka mundur të komunikojë normalisht e madje edhe të punojë dhe arsimohet. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura të nderuar në teleshikues. Numri të prekurve nga korona është shtuar me 19 persona të rinj sot, ndërsa ka humbur jetën edhe një tjetër pacient. Viktima është një 90 vjeçar që kishte patur probleme të tjera shëndetësore, ndërkohë që 4 pacientë të tjerë janë në gjendje të rëndë. Pas disa ditëve me shifra tepër të ulta të infektimeve, në 24 orët e fundit të shënuar një rritje me 19 raste të reja të prekurve me COVID-19 në vendin tonë. Por kjo sipas përfaqësuesve të Ministrisë së Shëndetësisë nuk është diçka shqetësuese. 11 raste janë evidentuar në Tiranë, një rast në Krujë, një rast në Korçë, një në Elbasan dhe 5 në Kukës, për të cilëve njëri ka qenë personel shëndetësor. Deri në këtë momente, në total kanë rezultuar pozitiv 494 raste. Pavarësisht luhatjeve ditore, kurba vazhdon të mbetet e qëndrueshme dhe situata është krejtësisht e kontrolluar. Ndërkaq ka ndërruar jetë një pacient që ishte i shtruar në spitalin infektiv, duke e quar kështu në 25 numrin e viktimave. Mëngjesin e sotëm, në spitalin infektiv ka ndruar jetë një pacient 90 vjeçar, i cili përveç sëmundjes COVID-19 vuante edhe nga diabeti, nga astma bronkiale, nga hipertensioni arterial dhe prej 11 ditësh ndodhej i intubuar në shërbimin intensiv të spitalit infektiv. Në 24 orët e fundit nuk ka ndryshim të hartës së qyteteve ku ka përhapje të virusit. 4 pacientë janë në gjendje të rëndë në 2 spitalet Covid. Në shërbimin infektiv aktualisht gjenden 39 të shtruar, 5 për të cilëve janë në shërbimin intensiv. Në spitalin COVID-2, në ato të Shqipëndroqit, 9 pacientë janë të shtruar, 7 janë në terapi intensive, ndërsa 4 janë të intubuar në gjendje të rëndë. 3 persona të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke e quar kështu numrin në 251 të rikuperuarve. Duke kaluar në këtë mënyrë numri të shëruarve, numrin e të infektuarve aktiv. Qytetarët shqiptarë vijojnë të thyejnë rregullat, vetëm në 24 orë janë gjobitur mbi 629 persona, të cilët kanë thyer karantinën pa ndonjë arsye. Ndonë se është zgjatur fasha orare e lëvizjes për qytetarët të cilët e kanë të nevojshme, duke se ata i neglizhojnë masat e marra nga autoritetet për parandalimin e përhapjes së virusit COVID-19. Sipas të dhënave të policisë së shtetit, vetëm në 24 orët e fundit janë gjobitur 629 persona, të cilët janë gjobitur me 10.000 lekë. 5 persona janë gjobitur me 20.000 lekë dhe është bllokuar mjeti për 3 muaj, pasi lëviznin pa autorizim.
130 drejtues mjetesh janë dëshkuar, ndërsa u është bllokuar edhe automjeti, pasi qarkullonin jashtë fashës orare të përcaktuar. Njëri nga Tirana është arrestuar, ndërsa një tjetër është proceduar, pasi nuk i janë bindur urdhrit të policisë për të ndaluar. 3 të rinj të tjerë janë vënë në pranga nga uniformat blu, pasi drejtonin mjetin në gjendje të dehur. Ndërkaq në 24 orët e fundit janë konstatuar 7 biznese të hapura jashtë orarit. Pronarët e tyre janë gjobitur, ndërsa u është pezulluar aktiviteti. Shqiptarët që kanë mbetur në vendet e tjera në momentin e mbylljes së kufive duhet të paguajnë vetë koston e qëndrimit prej 14 ditësh në karantinë që të riadesohen. Ata do të izolohen në hotelet e Bregdetit të Durrësit. Qytetarët që do të vinë nga Roma do të paguajnë secili nga 45.000 lekë bashkë me udhëtimin. Të gjithë shqiptarët që duan të fluturojnë nga kjo e shtunë nga Roma në Tiranë për të riadesuar, do të duhet që nga Enita në orën 10 paradite të parapaguajnë me kartë krediti online hotelin që dëshirojnë në Bregdetin e Durrësit në një vlerë 350.000 lekë të vjetra. Ata do të qëndrojnë për 14 ditë në karantinë me detyrim, duke paguar fjetjen dhe ushqimin për 3 vakte. Kësaj shume do t'i shtohet në momentin e pagesës online, edhe bileta avionit me Air Albania, që për nga Roma në Tiranë minimumi kushton 79 euro. Në total shuma për çdo shqiptar që dëshiron të riadesohet nga Roma këtë të shtunë, shkon minimumi 450.000 lekë të vjetra. Sipas ministres Balluku, hotelet karantinë në Durrës janë po të njëjtat që u përdorën edhe për strehimin dhe ushqimin e të pastreve nga tërmeti 26 nëntorit. Kam shifrën mesatarisht ditore, e cila është 2.500 lekë në ditë. Të reja, normalisht 25.000 lekë vjetra. Po? Dhe kjo është për 14 ditë, kur përfshihet qëndrimi dhe ushqimi në full board. Pra, merr ushqimin të gjitha vaktet e ditës dhe të gjithë qëndrimin për 14 ditë. Pra, çdo qytetar që do të riadesohet do të paguajë 25.000 lekë në natë në ditë hotel për 14 ditë, do të paguajë dhe biletën. Po bileta sa do të çarxhohet zonja Balluku? Bileta do të çarxhohet me minimumin e mundshëm për fluturimin që do të kryejë Air Albania. Sipas Ballukut, në vijim do të kryen fluturime për ata që kanë dëshirë të riadesohen me qëndrim në hotel karantinë 14 ditë me detyrim, edhe nga Milano, Stambolli, Frankfurti, Parisi, madje edhe nga kryeqyteti norvegjez Oslo. Deri tani janë kryer disa fluturime falas për riadesimin e njerëzve në nevojë të mbetur jashtë adheut me fillimin e koronavirusit, si dhe me mbylljen e kufive. Hotelet në Bregdetin e Durrësit që strehuan banorët e prekur nga tërmeti refuzojnë të shndrohen në karantina për shqiptarët që do të riadesohen nga vendet e tjera ku kanë mbetur të bllokuar. I vetmi variant mbetet kavaleshenca e ushtrisë. Megjithëse qeveria u shpreh se të gjitha kapacitetet hoteliere që u përdoren për të ardhur në ndihmë të pastreve nga tërmeti 26 nëntorit do të shfrytëzohen si ambjente karantina për shqiptarët që do të riadesohen nga vendet e Europës. Klan Plus kontaktoi disa nga bizneset që akomoduan qytetarët e Durrësit dhe jo vetëm, të cilat u përgjigjen se nuk janë dakord të shndërojnë në karantinë ambjentet e tyre. Kjo për faktin se mund të ndikojë negativisht në biznes, pasi turistët mund të mos bëjnë më rezervime për shkak të idesë që do t'ju krijohet nga frika e infeksionit. Megjithatë, ministri Balluku ka deklaruar se janë 3 hotele, emrat e të cilëve pritet të publikohen ditën e nesërme në faqen Air Albania, aty ku çdo person që dëshiron të kthehet duhet të rezervojë në portal, duke bërë edhe një pagesë prej afro 450.000 lekësh të vjetra, me të gjitha të përfshira për një afat 14 ditor. Deri më tani, i vetmi variant që mund të presë të riadesuarit është kavaleshenca oficerëve të ushtrisë, e cila është në menaxhim nga Ministria e Mbrojtjes. Ky është edhe vendi ku vendosen të riadesuarit e parë, ndërsa pjesa më e madhe e tyre e kanë lënë karantinën. Aktualisht të karantinuar vazhdojnë të jenë edhe 38 marinarë të cilët qëndruan të bllokuar në portin e Barit, por arritën të ktheheshin pas marrëveshjes që qeveria shqiptare arriti me ato italiane. Mes të gjithë këtyre personave, si ato që erdhën nga Kapshtica edhe ata që erdhën nga Bari, të paktën nga burimet me tamponin e parë nuk kanë rezultuar pozitiv, por personat e mbetur duhet t'u nënshtrohen edhe 2 tamponëve të tjerë. Presidenti Donald Trump urdhëroi ndërprerjen e financimit amerikan për Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Ai akuzoi organizatën si bashkëpunëtore të Kinës për të fshehur rrezikun real të virusit që në fillimet e tij. Shtetet e Bashkuara
të Amerikës janë dhe kontribuesit më të mëdhenj për OBSH-n me rreth $400 milion në vit dhe organizata e cilësoi vendimin si krim kundër njerëzimit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës vijojnë të mbajnë vendin e parë për nga numri i infektimeve dhe vdekjeve. Në 24 orët e fundit u shënuar një tjetër bilans tragjik, ku 2064 pacientë humbën jetën, duke kapur një total për gati 26.064. Ndërkaq, edhe numri i infektuarve ka shkuar në 600.000. Vendi më i prekur vijon të mbetet New Yorku, ku edhe aty vihet re një trend rritës të numrit të vdekurve. Deri më tani në këtë shtet kanë humbur jetën 10.834 persona. Presidenti Amerikan Donald Trump ka deklaruar se nuk do të financojë më OBSH-n. Në një konferencë të mbajtur në Shtëpinë e Bardhë, Trump udhëzoi administratën e tij që të ndalojë fondet për Organizatën Botërore të Shëndetësisë, për shkak se ajo ka dështuar në detyrën e saj, duke mos i dhënë përgjigjen e duhur shpërthimit të koronavirusit. Sigur OBSH të bënte punën e saj, për të dërguar ekspert mjekësor në Kinë, për të vlerësuar në mënyrë objektive situatën në terren dhe për të treguar mungesën e transparencës së Kinës, shpërthimi mund të ishte frenuar dhe tani do të kishim shumë më pak vdekje. Kjo do të shmangte dëmtimin ekonomik në të gjithë botën. Në vend të kësaj, OBSH mbrojti veprimet e qeverisë kineze. SBA-ja është financuesja më e madhe e OBSH-s. Vitin kaluar ajo i siguroi asaj $400 milion fonde, pra rreth 15% të buxhetit total. Sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, Antonio Guterres, është shprehur se nuk është koha për të zvogëluar burimet për OBSH-n ose ndonjë organizatë tjetër humanitare që lufton me koronavirusin. Gazeta prestigjioze mjekësisë Lancet e ka cilësuar këtë vendim të presidentit amerikan si një krim ndaj njerëzimit, ndërkohë që ekspertët shpjegojnë se OBSH-ja është praktikisht organizata e vetme ku mbahet shëndetësia në shumë vende afrikane dhe aziatike. Numri të infektuarve me koronavirus në mbar botën tashmë i ka kaluar 2 milion pacientë, ndërkohë që vantra më e re të prekurve duket se është Suedia, ku numri i viktimave po rritet me ritme të shpejta, ndërsa në Spanjë shumë pacientë janë harruar në dhomat e izolimit pasi nuk ka staf të mjaftueshëm për të kujdesur për ta. Koronavirusi ka çuar numrin total të infektuarve në të gjithë globin mbi 2 milion dhe numrin e të vdekurve aktualisht në 131.000 që prej nisjes së pandemisë. Rusia ka raportuar se në 24 orë të fundit janë regjistruar rreth 4.000 raste të reja me koronavirus, duke çuar numrin e përgjithshëm në rreth 25.000. Numri i vdekjeve nga koronavirusi në vend arriti në 198, pasi numri i viktimave në 24 orët e fundit ishte 28. Në mes të situatës pandemike prej koronavirusit, presidenti rus Vladimir Putin tha se vendi duhet të përgatitet për një krizë të jashtëzakonshme. Ai është shprehur se javët e ardhshme do të jenë vendimtare duke pasur parasysh se situata ndryshon çdo ditë. Spanja, një nga vendet më të prekura në Evropë nga koronavirusi, ka raportuar një ulje të vogël të numrit të viktimave krahasuar me një ditë më parë. Kështu, autoritetet raportuan se në harkun kohor të 24 orëve janë shënuar 523 viktima, duke çuar numrin total të tyre në 18.579. Sipas autoriteteve, numri i rasteve të konfirmuara ka arritur në 177.633. Media thonë se në Spanjë shumë pacientë po humbin jetën të harruar në dhoma izolimi, pasi askush nuk kujdeset për ta për shkak të mungesës së theksuar të mjekëve dhe infermierëve. Pasi refuzoi që të mos mbyllte vendin se koronavirusi do të lindte të papunë shumë njerëz, Suedia ka shënuar sërish viktima. 1.203 viktima janë regjistruar deri më tani, ndërsa numri i të infektuarve është 11.927. Suedia është një prej vendeve që kanë ndjekur një strategji ndryshe nga shumë shtete të tjera të botës në luftën kundër koronavirusit. Ky shtet i ka lënë të hapura të gjitha aktivitetet e saj, përveç atyre me më shumë se 50 persona. Në Itali, epidemia ka filluar të ngadalsohet pasi numri atyre që rezultojnë pozitiv me COVID-19 ka rënë ndjeshëm. Aktualisht numri i vdekjeve në vend ka shkuar në 21.067. Qytetarët çek janë duke ju nënshtruar një disiplinë shumë të fortë për të mos përhapur koronavirusin. Ata duhet të mbajnë maska edhe në shtëpi. Qeveria ka vendosur që pas datës 20 prill të lejohen dasmat, por jo me më shumë se 20 të ftuar. Ndalohen rreptësisht berberët dhe parukerit. Ky është kryeministri çek Andrej Babiš, që traditën e Pashkëve, ku burrat godasin lehtë gratë me degët e shelgut, e kreu këtë javë në shtëpi, duke ju turrur bashkëshortes. Bllokimi në shtëpi këtë vit për shkak të koronavirusit ka sjellë pezullimin e kësaj tradite, ku burrat shkonin derë më derë duke rarë gratë për të siguruar pjellorinë.
Babish bën shaka kur thotë se përpara 25 majit nuk është e mundur as hapja e parukërive, që nga data 16 mars qytetarët çek janë të detyruar që të mbajnë maska në fytyrë, të lëvizin në grupe me jo më shumë se 2 vet në distancë 2 metra larg të tjerëve. Madje edhe në transmetime televizive gazetarët shihen me maska në terren dhe në studio. Gjendja e zakonshme në Republikën Çeke është zgjatur të paktën deri më datë 30 prill, ndërsa deri tani numërohen 163 të vdekur. Pavarësisht kësaj, nga data 20 prill, nis hapja e dyqaneve të shitjes së makinave dhe tregqeve të fermerëve. Policët në Republikën Çeke kanë të drejtë të vendosin gjoba deri në 500.000 lekë të vjetra për ata që thyen rregullat e koronavirusit. Nga 20 prilli do të lejohen edhe dasmat, ku mund të marrin pjesë deri në 10 njerëz, edhe këta detyrimisht me maska në fytyrë. Më 25 maj do të hapen restorantet, pubet, floktoret, shërbimet e masazheve, muzeet si dhe kopshet zoologjike. Të gjitha dyqanet, qendrat tregtare, restorantet dhe hotelet do të hapen më 8 qershor. Mbetet e paqartë se kur do të hapen diskot dhe kabaretet, atraksionet kryesore të miliona turistëve, sidomos në Prag. Kryeqyteti çek duket i braktisur pa vizitorët e huaj, që shihnin aty çdo ëndër të bëjë realitet në epokën para koronavirusit. Në qoftë se deri para izolimit të njerëzve për shkak të koronavirusit, rrjetet sociale shihesh si të rrezikshme për shoqërinë, sot ato shihen si shpëtimtare. Sipas ekspertëve social, ka shumë njerëz që jetojnë të ndarë tashmë nga pjesa tjetër e familjes dhe vetmja mënyrë komunikimi janë rrjetet sociale që u mundësojnë takimet virtuale. Një ndër efektet më të rënda të pandemisë COVID-19 është shëndeti mendor, dhe për këtë aspekt flitet pak për shkak të emergjencës tjetër. Sipas opinionit të ekspertëve ndërkombëtar në një artikull të publikuar edhe në JAMA Internal Medicine, masat e distancimit fizik të ndërmarrë në mbar globin si kur më parë në historinë e tokës do të sjellin më pas një epidemi psikologjike afat shkurtër dhe afat gjatë. Plagët që kanë lënë pas epidemitë, atentatet apo fatkeqësitë natyrore në të shkuarën janë shoqëruar gjithnjë me shtim të rasteve të depresionit, stres post-traumatik, abuzim me substanca dhe rritje të rasteve të dhunës në familje. Duke u bazuar në statistika, të njëjtat probleme priten të shfaqen edhe për COVID-19. Jo vetëm për njerëzit e prekur direkt apo familjet e tyre dhe grupet e stafeve mjekësore, por edhe ata që si janë prekur drejt për drejt nga koronavirusi. Efektet dhe pasojat e vetmisë, ndërprerja e aktiviteteve thelbësore dhe bashkëtesa detyruar në ato kontekste familjare pa stabilitet mund të jenë shumë më të rënda se çka njerëzit kanë përjetuar deri më sot. Ne jemi kafshë sociale dhe themeli i ekzistencës sonë që në gjenezë është pikërisht socializimi dhe të gjithë të tjerat pas. Dhe në këtë moment dramatik që po përjetojmë të gjithë është pikërisht i shumë përfolur i rrjetë që deri dje në normalitetin tonë shihej si dëmi i marrëdhënieve sociale dhe sot i vetmi instrument komunikimi për ne duhet përdorur sa më shumë, pasi mund të jetë ndihmë pa imagjinueshme për ato kategori njerëzish të vetmuar me shqetësime të hershme psikologjike, por edhe për gjithë të tjerët. Shkojmë në Kosovë, ku presidenti Hashim Thaçi ka dhënë ultimatum kryeministit Kurti për të dërguar emrin e mandatarit të ri, por nga ana tjetër kreu i vetëvendosjes Albin Kurti kërkon zgjedhje të parakohshme, pasi krijimi i një qeverie në tavolinë është antikushtetuese. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka shkruar për herë të tretë një letër kryeministrit në detyrë Albin Kurti duke i kërkuar emrin e mandatarit. Thaçi i jep ultimatum Kurtit që brenda, siç thot ai, një periudhe të arsyeshme kohore në përputhje me urgjencën për t'i dhënë vendit qeveri të ri me legjitimitet nga kuvendi, të propozoj kandidatin për kryeministër për të formuar qeverinë. Në një letër të fundit që kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti i ka nisur presidentit Thaçi, është thënë se ky i fundit po përdor standarde të dy fishta, ku po kërkon emrin e mandatarit nga vetëvendosja dhe se vendi duhet të shkojë në zgjedhje menjëherë pas kalimit të situatës me pandeminë e shkaktuar nga koronavirusi. Në këtë shkresë, ju nuk keni propozuar kandidatin, por as nuk e keni refuzuar një gjë të tillë. Duke marrë parasysh kërkesat që ua kam përcjell, përsëri u rikujtoj se jam në pritje të përgjigjes suaj për të propozuar kandidatin ose kandidaten, i ka shkruar Thaçi
Kurtit. Për zhvillimet e fundit në Kosovë dhe kërkesat që ja ka drejtuar presidenti kreu televizjes vetëvendosja Albin Kurti, tha që ka biseduar edhe me ambasadorët e vendeve të Quintet. Ndërkohë, Lidhja Demokratike e Kosovës ka marrë aprovimin e Këshillit drejtues për koalicion me AK-n dhe Nismën Social-Demokrate për të formuar qeverinë pas shtërimit të mundësive kushtetuese nga lëvizja vetëvendosje për të bërë një gjë të tillë. Blerta Dalloshi Berisha, Klan Plus, Prishtinë. Festivali i filmit në Klan tashmë nuk ka një datë të caktuar se kur mund të hapësi parën e tij për të vlerësuar filmat më të mirë të këtij viti. Pandemia koronavirusit ka bërë që të gjitha aktivitetet, përfshirë këtu festivalet, filmat, koncertet si dhe turnet në të gjithë botën, të pezullohen deri në një kohë të pacaktuar. Pas deklaratës së presidentit francez Emmanuel Macron, ku paralajmëroi se do të shtynte gjendjen e emergjencës deri në datën 11 maj, ka bërë që dhe festivali më i rëndësishëm i filmit në Cannes të shtyhet pa afat, mbase edhe në anulimin total për këtë vit. Organizatorët fillimisht e shtyn festivalin muajin e kaluar, duke thënë se ata synonin ta organizonin atë në qershor ose në korrik të këtij viti. Por në deklaratën e fundit, thuhet se tashmë festivali nuk është i mundur të zhvillohet, duke qenë se pandemia ende nuk dihet se kur do të përfundojë. Ende nuk është bërë e ditur se kur do të jetë data më e afërt për të realizuar, por organizatorët e këtij festivali do e bëjnë publike nëse do të ketë një zhvillim të mirë në uljen e rrezikshmërisë së infektimit me COVID-19. Ndryshe nga shumë festivale të tjera të rëndësishme, ai i Cannes është i rezervuar vetëm për industrinë e filmit dhe biletat nuk shiten për publikun e gjerë. Festivali Cannes fillimisht ishte planifikuar të zhvillohej në datën 12 deri në datën 23 maj. Kur festivali u shtyp për herën e parë, presidenti i tij Pierre Lescure u shpreh se ai ishte optimist se do të mbahej këtë vit. Në një intervistë për gazetën franceze Le Figaro, Pierre deklaroi se kulmi i epidemisë do të arrihet në fund të marsit dhe njerëzit do të marrin frymë në prill. Por viktimat dhe infektimet në Francë, duke qenë se janë ende në një trend të vazhdueshëm rritës, bën që çdo gjë të shtyhej. Aktualisht në Francë ka 15.000 të vdekur dhe 143.000 të infektuar. Ndjekim tani një blog me lajme shkurtë nga bota e showbizit. Periudha e izolimit po i sos durimin shumë njerëzve. Fqinjet në fermën e marrme që ra nga Rita Ora në Londër janë turbuar me sjelljen e këngëtares dhe miqve të saj. Këngëtarja po qëndron me 5 miq në jug-perëndim të Anglisë. Një udhëtim ky i rezervuar para se pandemia koronavirusit të mbërthente vendin. Rita po punon për albumin e ri, por sjelljet e tyre i kanë shqetësuar fqinjet. Ata e kanë të ndaluar të bëjnë shëtitje në zonën ku shëtitjet janë të lejuara. Madje sipas mediave roz janë ndjekur edhe me dron. Sipas The Daily Mail, Rita me grupin e saj kishin hyrë në një pronë private duke shkrepur foto, dhe kjo ka sjellë zemërimin e pronarit, i cili u ka përtitur për cënim të pronës së tij. Ajo është njëra prej artistëve shqiptare e cila momentalisht është duke bërë bujë në tregun ndërkombëtar. Dua Lipa së fundmi ka pozuar për revistën Elle e zhveshur, teksa mban në duar një kitare të madhe vjen re dhe linjat e saj elegante. Ndonë se të tillë nuk e kishin parë asnjëherë, ylli botror duket e mrekullueshëm me këtë pamje joshëse. Fotografitë ka realizuar fotografi Zoe Grossman. Aktualisht bukurosha me origjinë shqiptare po i gëzohet suksesit të saj të radhës, teksa qëndron në krye të klasifikimeve me albumin e saj më të ri Future Nostalgia. Këngëtarja me famë botrore, Ciara, do të bëhet nën për herë të tretë. Lajmin ajo e bëri të ditur në fund të muajit janar, ku pa pritur publikoi në rrjetet sociale një foto ku shfaqej me barkun e rrumbullakosur, por sot ajo ka bërë publike edhe gjininë e bebit. Ciara ka publikuar një video ku shfaqet së bashku me 2 fëmijët e saj dhe bashkëshortin Russell Wilson, teksa zbulojnë se së shpejti familjes do i shtohet një djalë. Ciara dhe Wilson celebruan dashurinë e tyre në vitin 2016. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët bashkë. Miru takofshim në edicionin e radhës.